Tani diskutimi shumë i madh, shpeshherë edhe në komente kam parë që është më lehtë për të përballuar nga djemt se kanë forcë fizike. A mendoni ju që është edhe ky një kriter, ndoshta forca fizike e djemve i bën të jenë më në avantazh? Nuk e shoh te djemtët e vajzat. Ka ndonjëherë vajza që janë më të forta, më guximtare, më luftarake se djemt. Mirë, pa diskutim që ndihmon pjesa fizike, por ka të bëjë me guximin, me karakterin e personazhit. Tani unë do t'ju shohja të gjitha në fermë, domethënë Ketlin e thash është veshur fikse dhe fustani dhe këto çizmet, po ashtu dhe Grisin do ta shija në ferm, Vilma nuk e di ai ke menduar veten. Dëgjoj, unë mendoj që në shumë gjëra do për mund t'i bëja pa problem fare, jam një vajzë guximtare mendoj dhe nuk kam frikë të hy punëve, çdo lloj gjëje që të jetë, por ka disa gjëra, për shumë atë mjelin e lopëve, nuk e dija do të bëja dopë, dhe më si që ka disa aspektet vështira. Kam jetuar me kafsh, me qen, kam patur gjatë gjithë rritjes time, kam patur qen në shtëpi, dhe jam për kujdesur, di shumë mirë të kujdesem për qen, madje kam asistuar, ka qëlluar që i matë ka që në punë, dhe un kam asistuar në lindjen e qenit. I kam tërhequr plyshet e tjerë që mos ti. Domethënë i usheja, por jo mendoj që jo me të gjitha kafshët, un për shkakun do ta kisha të vështirë, po patjetër mbase në një moment, se ka të bëjë çfarë momentit vjen kjo oferta për të bërë pjesë kësaj gjë, nuk e di nëse do pranoja të isha pjesë apo jo, duke njohur veten që disa gjëra nuk kam frikë të them jo, por ka dhe disa gjëra që vështirë. Si kam përjetuar, ajo mund m'japi edhe kënaqësi, se të kujdesesh për kafshët dhe për fermën, mund t'japi edhe kënaqësi. Dhe kjo është mbase, unë kam përshtypjen që konkurentët do njihen edhe me një anë tjetër karakteri tyre, se kjo mund të patjetër që përcjell pozitivitet. Ne kur dalim natyrë, thithi majër të pastër, bëhemi më pozitiv, prandaj largohemi në fundjavë dhe ikim të gjithë, shkojmë drejt fshatit, por rikthehemi në fshat, shkojmë në natyrë, të jemi më afër dhe të jemi më të qetë. Dhe kjo mund të jetë edhe një pjesë që mbase edhe unë nuk e njohte vetja ime dhe mund ndikoj pozitivisht, kështu që Ketlin, ti ke menduar momentin që është folur për fermën? E vetmi gjë që më trem është jetesa me njerëz të tjerë edhe aq shumë njerëz. Besoj se kjo do të ishte gjëja që do të më frenonte. Besoj edhe po të mos di më bë diçka unë marr përsipër, rëndsi ka mos ta lëndoj kafshën njeriu, po e tentoj, e bëra mirë se bëra. Lopun do ta milje, se Grace e kishte pak problem. Po do ta provoja. Do ta provoj. Do ta provoj. Se nuk është vetëm për kujdesje kafshëve, aty duhet të mbjellësh tokën, duhet. Jo, gjitha do të provoja. Jetesën me njerëz aq shumë të ndryshëm, të huaj, të shumtë, edhe pjesën që jam pa telefon. Kjo më shqetëson. Vilma. Po, do ta provoja, nuk është se jam kështu nga këto që them kategorikisht jo. Tani edhe Gresi thanë jemi rritur, unë jam rritur deri 6 vjeç me qenë dhe me mace, se shtëpi me oborr, nuk është se kam pasur kafsh të tjera, aq pasur. Ne kemi një ditë në fshat. Gjithsesi po. Okej, dakord. Dhe mendoj që mund përshtatesh, mund t'japësh më të mirën tënde, pse jo, edhe te lopa, edhe vetëm ajo që un kam pak siklet, është e pjesa e pulës se i gjelin, se tani është turp thuaç fluturojnë, po në momentin që po ishte u pendo dhe kam shumë problem, ajo pjesa më krijon që një lloj sikleti. Ai ndodhi almës, po i ndodhi pra pikërisht, prandaj më kujtua dhe mua se i ndodhi almës para dy ditësh edhe. Atë kam pak siklet, ndërsa për to kafshët e tjera ndoshta do t'i zbusim. Ne kemi zbutur me njerëz që kanë qenë të egër. Kan sjellë më të egër. Po pika e fortë jote a cila do të ishte Vilma nëse do të ishte në ferm, çfarë mendon? Pika e fortë. Po se di, unë bëj loj nervash, nuk është se zbëj. Unë shkoj deri në limitaj, testoj dhe tjerë, po ashtu dhe vetëm. Edhe nuk e kam problem, nuk jam këtu natyrat që kështu tërhiqem apo mbyllem. Edhe kam qefti provokoj njerëzit, i çoj deri në fund, ashtu si dhe vetëm. Se në momentin që në momentin që ti e bën këtë gjë, që ja bën tjetri, duhet të jesh shumë i fortë sepse po shkon dhe vetëm ato nivele, patjetër. Kështu që kjo u besoj, edhe nuk e kam problem për shtatjen apo lojën grup, apo edhe që ti je me njerëz të tjerë në shtëpi si sa Ketlini, sepse njeriu vendos kufijtë edhe si dorë. Por përshtypet diçka që nuk e kisha menduar, në fakt që ta ketë lini pak më parë, por çfarë do veshin aty? Kurioze jam. Se tani për vajzë, për djemtë mbase është pak më lehtë, po për vajzat është më ndryshe. Djemtë kanë xhinse dhe kaq, në rregull janë, se do punojnë. Gjithë të shkurtra. Do të kesh për ti tregojnë apps. Vali, pra da pa mjafton xhinset. Jo, edhe fshati ka veshje shumë bukur dhe shumë interesante. Madje unë paktën që merrem gjithkohon me sete fotografike me sfilata, ne shpeshherë kemi marrë veshje
që përdore në ferm, ose kemi vajtur qëllimisht në ferm, vetëm për të bërë ca foto shumë fashion në ferm. Kështu që mendoj që ajo dëgon edhe ajo pjesë ndryshe për photoshooting, ajo përshtatja ndryshe është kur duhet punosh me atë rrobë. Ne jemi shumë e bukur madje kur punon, kur ti bësh shtëpisë. Ne jemi shumë sensuale. Ose kuriozisht na shohim pak si do të mendoj që do ketë. Patë në shtëpi do jemi më rahat, po ato do kenë momente, janë momentet e spektaklit, ka momente ku ato kanë her pas herë detyrë. E shohim vetëm në aspektin e punëve, po në histori nuk do lindi aty, nuk mendoni që do ketë ndaj dashim në një gjë tani. Ka kuriozitet edhe për këtë pjesë. Nuk besoj që ka kuriozitet vetëm se si do të prashisin apo. Do të ketë, mund të ketë aty brenda dhe histori dashurie. Po duhet personazhe. Do po, duke parë personazhet, patjetër duke parë personazhet. Është mbajtur gjë. Unë kam një sesion, jo, nuk do të ketë. Nuk e di pse e kam këtë përshtypje, po nuk besoj se do të ketë. Ajo, mos thuaj kurrë jo. Do të thonë 3 muaj ata do rinë vetëm kështu. Jo detyrimisht, nuk ketë një lidhje, mëse mund lindin edhe miqësi. Ato të gjithë mund mendoj që njihen me njëri tjetrin, personazhet VIP. Pra të gjithë njihen, po njihen nëpër skena, kemi jetuar me njëri tjetrin. Po prandaj po them që mund lindin edhe miqësi shumë të mirë, po patjetër, mund lindin edhe miqësi shumë të mirë, jo detyrimisht mund të jenë lidhje. E po tani e tha, çfarë do bëjmë për 3 muaj? Tani aty ka shumë të rinj, unë disa emra që kam parë, edhe i shoh si çift, që mund të shkojnë me njëri tjetrin, po deri tani jo. Nuk duhet i themi se as vetë stafi nuk do që të tregojmë më shumë se sa kanë dhënë ata vetë, pse në fakt është aluduar sikurse e tha, mediat kanë shkruar shumë, po në orën 21 ne do të zbulojmë të gjithë personazhet. Nga ana tjetër edhe grup moshat janë të ndryshme, pra nuk kemi vetëm të rinj, kemi dhe mosha pak më të ndaj që ndoshta mund të jenë më të përshtatur me këtë gjë, apo jo, si mendoni, ka të bëjë dhe mosha në punët e fshatit? Pa diskutim që ka të bëjë. Për mirë apo për keq, pra moshat e reja mund ta përballojnë më mirë? Jo, unë madje mendoj që moshat më të vjetra, pra më të mëdhenj, se përdora termin e gabuar, patjetër që kanë më tepër njohuri, edhe mund t'i kenë jetuar, kështu që mendoj që përshtatet më së miri dhe ne këtë kemi parë edhe në formate të tjera. Gjithmonë njerëzit më të mëdhenj në moshë, më me eksperiencë i kanë ndihmuar qoftë në organizimin e punëve, qoftë në organizimin e kuzhinës, kështu që unë përkundër mendoj që më të mëdhenj në moshë do jenë ato madje që do t'i ndihmojnë dhe këtu duhet të reagohen të zgjuar lojtarët, të rinjt, duhet mendoj që ti shohin nga ky aspekt që ti marrin ca kjo më ndoj se çështja e ka më të vjetër. Pa disa moshat pak më të mëdha mendoj që është çështja e durimit, janë më të duruar përgjithsisht edhe kanë një lloj mënyrë tjetër të luajtur siç janë të rinj që janë më impulsiv, janë pak më nevrik, kështu që prandaj besoj që mosha do të favorizoj patjetër, mosha do të favorizoj në këtë pjesë, jo për fuqinë, pse kjo është personale, se mund të shohësh edhe në fshat ka njerëz që punojnë edhe nga 70 vjeç edhe thuan si mund të punojnë. Duket si puna i ka mbajtur një gjallë, vërtet është. Unë mendoj se janë më të përgjegjshëm faktikisht. Më të përgjegjë, po, patjetër, edhe kjo. Sepse edhe jetesa që kanë bë, ka kanë ndoshta kanë detyruar me marr diçka përsipër, me çu deri në fund, ndërsa ne na pak brez tjetër, edhe ndonjëherë diçka që s'na pëlqen. Po, kthejmë shpinën e lajm. Po, e lëm për fundin në pa diskutimin për prezantuesen Fioralba Ponari, po jo më pak të rëndësishme se është ëmbëlsia e programit, ajo në fakt duket sikur e ka një durim dhe do diti menaxhoj ato lojrat ndoshta edhe ato sfidën e nervave që thot Vilma. Si e keni parë ju emrin e saj? Tani Fioralba në fakt është një prezantuese e mirë, po unë kam konsideruar gjithmonë të ato vajzat që është e ëmbël, e qeshur, delikate. Dhe pikërisht në këtë lloj formati jam shumë kurioze ta shoh, se besoj që edhe për të do jetë një sfidë në vete, se aty do duhesh që të reagosh në momente të caktuara. Fioralba është kjo gota e butë dhe e mirë që unë besoj do të ndikojë për mirë për zbutur gjakrat, se ndoshta një natyrë më impulsive, mund të jetë nga ato që mund të ndajë gjërat dhe her pas here mund të gabojë. Qetësia që Fioralba transmeton besoj që do bëj që ferma të eci shumë mirë. Nga ana e prezantimit patjetër që më pëlqen, është një emër i goditur, është një vajzë që ditë artikuloj mirë, është një vajzë me background, i përshtatet shumë mirë, edhe besi besoj do të kenë datë bashkëveprimin së bashku. Duke thënë kanë një kimi, të paktën nga mënyra se si tek promo, besi e thërret Fiorin. Po. Ka që e kanë krijuar tashmë edhe atë aleancën mes tyre për të menaxhuar, se ne nuk e dimë as çfarë roli do ketë besi, kështu që do ta shohim sonte se si do të veprojnë me njëri tjetrin. Mirë, ne do mbetet të shohim në orën 21 se çfarë do të ndodh. Emrat, sikurse e tham, janë ende të pazbuluar të gjithë. Kemi vetëm dy të konfirmuar, Robert Berishën dhe Flor Agalliun, por shumë emra të tjerë, janë 16 personazhe që do t'i zbulojmë në pas ditë pastaj për të preferuarit, për të preferuarit, do të fillojnë dinamikën që sot preferencat. Unë ju falenderoj shumë që ishit në vizionin e pasdites për Dark Top. Faleminderit. Do të shohim në vijim se me kë do të jemi ne brenda fermës, nëse do të krijohen histori dashurie, nëse grup mosha do ke ndikim apo jo.
Jo, ju falenderoj edhe njëherë, ishte shumë kënaqësi. Ne do të ndalim këtu programin. Ju mos u ndani nga ekrani Vision Plus deri në orën 21, sigurisht ka tjetër programacion, por ferma do të jetë ajo që do të na mbajë sonte mbërthyer. Qëndroni me ne.